Muaj vetë fundeve, sidomos, pas veprimeve të gabuara të kësaj qeverie, dhe sidomos, pas atyre që po i shojmë për dit, me skenat dhe me ato që ka përna nxjerrin mediat, jo vetëm kjo me Radio Qiqin, po dhe ato aferat e korupcionit me përmasa regionale, me energjin të ambasadorit. Ne tash po mendojmë që kjo qeveri çdo ditë që rrin është e dëmshme për këtë vend. Dhe ne mendojmë që zgjedhjet duhet të vinë sa më shpejt dhe të ndrojnë qeverisë në këtë vend. Mendojmë që çdo ditë që rrin më tepër kjo qeveri është një kosto e madhe për qytetarët e këtij vendi dhe për të ardhmen e këtij vendi. Jemi të sigurt që qytetarët janë të vetëdijshëm tash dhe cili do verzion tjetër për pas ndryshimit të kësaj qeverie do të jetë i dëmshëm për vendin. E para, mos pritni që Partia Demokratike si parti shtetëformuese, institucionaliste, me i përvojë të gjatë dhe me orientime të qarta politike demokratike, do të tentoj të arzoj qeverin me dhunë, asë se kemi asë një verzion. Në anën tjetër, ne nuk i kemi numrat e mjaftushë, po ne po i bëjmë me dije të gjithve, të gjitha palve, po i bëjmë thirje edhe mbështesve të tyre, edhe deputetve të tyre, që ta kryojnë që atë mundësi se cëllën ditë më shpejt. Ne do të dëshëronin që vetë Zoti Kurti ta pranonte që nuk mund ta qeverisë kështu vendin dhe ta sjellë sa më shpejt vendin në zgjedhje, po ne po kërkojmë nga të gjithë akterët që kanë mundësi me ndihmu, me punu bashkë për me kriju zgjedhjet e parakoshme, ta bëjnë këtë. Ne kemi shfaqë qetësimin tonë për zhvillimet e fundit, për bllokimin e vendit, për izolimin e vendit, për një orientim të mbrapsht të kësaj qeverie përsa i përket partneritetit të Kosovës me vendet mike dhe përsa i përket përgjegjësisë që ka kjo qeveri për bllokimin total të vendit. Së fundmi, ju keni pa edhe zhvillimet të cilat kanë qenë dramatike në vendin tonë, sidomos komunikimi i qeveritarve, i njerëzve kyç të këtij koalicioni me personat që me personin kyç që është i ndjekur nga drejtësia me Radu Iqic dhe koordinimin e kësaj qeverie që e bëjnë me personat të tillë në vend, në ndërkohë që kanë moralizuar ose kanë terrorizuar skenën politike me moralizime përsa i përket komunikimit me sërbet ose përsa i përket trajtimit të komunikimit të institucionet tona me komunitetet pakic dhe kjo situatë normalisht që kanë qenë shqetësuese. Një arrogancë e kësaj qeverie në raport me opozitën përsa herë që shfaqen shqetësimet e opozitës në parlament. Dhe kjo ka përfunduar edhe me eskalim dhunës në seancën e fundit, si rjedhoi e një arrogance të qeverisë, të qeveritarëve, një diçka që s'ka ndodhur kurrë më parë në vendin tonë. Ju mund t'i krahasoni situatat që kanë qenë më herët. Atëherë, kur kemi pas një shfaqje ekstreme të dhunshme të opozitës, bile kemi pas përdorim të fjalorit edhe të asaj gjuhe që ka përdor opozita, jashtëzakonisht ngacmuese, jashtëzakonisht të rënd në raport me ne atëherë, por ka qenë një tendencë që të panandalohet dhe një moment i ti ka pas disa. Po një që ka qenë më i përhapur ose më, ka qenë Zoti Nureddin Rushtaku, i cili nuk e durante dot gjuhën që përdorej atëherë fatkeqësisht nga kryetari i sotëm i parlamentit, dhe kam qenë, si thush unë, që kam parandalu. Në ka qenë vetëm një për i rasteve që të regon që kemi qenë shumë të interesuar të mos ketë asë një lojë rastit dhunës në institucione, në parlament, sidomos. Dhe sot, ke pas, zëvendës kryeministri, nuk e duron një veprim paqësor të një deputetit opozitës.
kjo qeveri e ka orientu vendin vetëm në problemet politike në veri, të cilat po ashtu i ka blokuar, ka shkaktuar vones, dhe në anën tjetër nuk po merret fare me probleme jetike. Kemi fokusim në termat vetëm të veriut, e për çka kemi edhe smbrapsi. Shikoni kuon, kush është humbës këto, është shoqëria kosovare, janë qytetarët e Kosovës. Kishte një kërkesë të theksuar të partnerëve ndërkombëtar, të BE-s dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që këtë të mos ndërmente ato masat e targave. Çfarë ndodhi? E rikthej vendimin e targave, por pasojat ende janë, sepse sërbët dolen nga institucionet, dhe kur flasin për sërbët, ata nuk kanë ndryshu kursin, është ende njëti vuqish, e njëta politikë. Ata dolen nga institucionet, ky i rikthej targat, por ata nuk janë aty. Organizoj zgjedhje të cilat nuk u jetësuan, dhe ky po pranon prap të bën zgjedhje të reja, por dëmet janë jo vetëm materiale. Dëmet janë politike të riparueshme.